Mirë se keni ardhë, këtë takim tonin për bashkë. Ne kemi vlerësu se është nevojshme takimin i takim me ju gazetarët për hirë të informimit drejt. Nga ne si grup teknik që kemi marrë pjesë të bisedimet për drejtësin, jeni ndjeni se dje në orët e hershmet mëngjesit është në nëshkru marveshja për drejtësin në Bruxelles. Në prezencën e ndërkombëtar, ndërmjet kryeministrave Mustafa dhe Vučić. Ne kemi konsideru se do t'ju njoftojmë shkurtimisht me përmbajtjen e asaj marrëveshje. Ju njoftoj se ne konsiderojmë se si një arritje, si një sukses të atyre bisedimeve, nga se ju e dini gjithë se pjesa veriore e vendit, e Mitrovica veriore, ka qenë me gjykata, me gjyqësi, me drejtësi paralele, ta shëtutin nuk do tjetë më paralele, po do tjetë një sistem unik i drejtësis, pra edhe në atë pjesë të Kosovës. Jemi dakordu me atë marveshje se kryetari gjykatës themelore do tjetë i komunitetit sërb, ndërsa kryeprokurori do tjetë shqiptar. Pastaj jemi marrë veshje se lija gjykatës do tjetë në Mitrovicë në pjesën verore në ndërtesën ekzistuese të gjykatës ku ka qenë çdo herë, por do ta ketë edhe një degë në pjesën jugore. Po ashtu edhe prokuroria do tjetë në pjesën verore vendosën, ma konkretisht diku në një lokacion në lagjën e Bosnjakëve. Ju njoftoj po ashtu se gjyqtarë dhe prokurorët e komunitetit serb që do të zgjidhen dhe do të punojnë në sistemin unik të drejtësisë së Kosovës, do të punojnë me ligjet e Republikës së Kosovës, do të nënshtrohen procedurave të përzgjedhjes sikurse ne vendorët, ne shqiptarët po ashtu, dhe emrimi do të jetë final i tyre, pra edhe i prokurorëve dhe gjyqtarëve serb nga presidentja e vendit. Ju dini se në këto bisedime të cilat kanë zgjatë një kohë të konsiderueshme por për shkak zgjedhjeve në Serbi dhe në Kosovë janë ndërprerë vitin e kaluar, në ato bisedime përveç ministrit Kuqi kanë qenë udhëheqësi i delegacionit dhe kryeprokurori Kabashi, i ku ka qenë edhe kryetari i gjykatës apelit, si edhe kryetari i këshillit gjyqësor zoti Peci, kështu që ka qenë një delegacion i përfaqësuar nga institucionet më të larta të drejtësisë në Kosovë. Pa humbur kohë, kisha dhënë fjalën ministrit Kuqi, i cili ka qenë edhe udhëheqës i delegacionit tash në kohën e fundit për këto bisedime për drejtësinë. Falënderoj kryeprokurorin e ministrit. Falënderoj zoti Kabashi dhe të mjekaj zoti Peci, të nderuara media. Lejoni të them shumë shkurtimisht që marrëveshja pas një kohë të gjatë, gati 2 viti që është negocuar, është nënshkruar dje, edhe po e them me bindje të plotë që një rol të madh pozitiv ka luajtur në këtë drejtim ekipi ynë negociator, që do t'i falenderoj në veçanti zotin Kabashi për takimet e gjata dhe të panumërta. Unë them mbi 20 herë mi taku me ditë të tëra dhe natë të tëra për këtë marrëveshje. Po ashtu zotin Peci që ka qenë pjesëmarrës aktiv, zotin Meka që prezant, zotin Fezullah Hasani, me hatmi ftohar Albert Avdiu, dhe Donika Qerimi që vazhdimisht kemi marrë pjesë të takime. Ne kemi pasur 5 qëllime në këtë marrëveshje dhe po e them me bindje të plotë që kemi arritur. Qëllimi i parë ka qenë që ta ruajmë sistemin unik të drejtësisë në Republikën e Kosovës dhe me këtë marrëveshje garantohet sistemi unik i drejtësisë. Qëllimi i dytë ka qenë që gjykatat edhe në atë pjesë territorit tonë dhe gjyqtarët, qoftë shqiptar apo serb, të zbatojnë ligjet e aplikueshme të Republikës së Kosovës. Dhe në këtë marrëveshje theksohet që zbatohen ligjet e Republikës së Kosovës. Qëllimi i tretë ka qenë që të respektohet hierarkia e Këshillit Gjyqësor dhe Këshillit Prokurorial të Republikës së Kosovës në propozimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve, po edhe në disiplinimin e tyre dhe roli i presidentes në dekretimin e tyre për gjyqtarët. Në këtë marrëveshje parashihet po ashtu. Qëllimi i katërt dhe ynë ka qenë që çdo zgjidhje në këtë marrëveshje të arrihet brenda ligjeve dhe kushtetutës sonë. Dhe ne garantojmë që me këtë marrëveshje asnjë ligj i vendit tonë, asnjë pikë e kushtetutës sonë nuk ka nevojë që të ndryshohet.
pra marveshër brenda tyre, dhe qëllimi 5 ka qenë integrimi asaj pjesët e veriut, respektivisht i atyre njerëzve që kanë punu në gjykatë dhe prokurori paralele në kuadrët e sistemi tonë dhe që kjo do të ndonë. Më lëni them që pa hynë detaj tjerë që do të jenë me sigurik të tjerët dhe më kompetent, implementimi presim që ndonë më njëherë, ne jemi të gatshëm si ekip e Republikës e Kosovës që të marrin pjesë në procesin implementimit të saj, po ashtë më lëni të them që prokurorët dhe gjyqtarët dhe stafi shqiptar nuk kanë nevojë të brengosen për arsye se asnjëri prej tyre do të ketë nevojë të aplikojë. Pra do të vazhdojë të gjithëve pozita e tyre. Në anën tjetër, prokurorët dhe gjyqtarët serb dhe stafi i tyre shumë shpejt do shpallën konkurset dhe do të aplikojnë përmes procedurave të parapara. Më lëni të them që krejt në fund të shprehim një falënderim besoj bashkarisht për ata prokurorët dhe gjyqtarët dhe stafin e gjykatës themelore dhe prokurisë themelore në Mitrovicë, po e them për shqiptarët, që për vitet e tëra kanë punuar, po e them, në kusht të jashtëzakonisht të rënda në vushtri. U besoj që tani është koha që ata të kthehen, të punojnë dhe kjo gjykatë, respektivisht prokuroria përfshin jurisdiksionin e plot të komunave sikur parashihet me ligj. Pra fjalë edhe për Zubin Potokun, Zveçanin, Leposavicin, po edhe për Mitrovicën, Veriut dhe Tjugut dhe për Skënderojnë dhe Vushtrin. Natyrisht, çështja e numrave, kemi shumë sinqertë çështjen e integrimit të asaj pjese në sistemin tonë juridik. Lejoni them që tani është koha implementimit, është një hap i madh, drejtësia është një punë bukur e rënd për të gjithë, por pas asaj që ka ndodhur me marrëveshjen 19 prillit në komunat e reja, në zgjedhjen e kryetarëve të komunave sipas ligjeve tona, pas integrimit të policisë, besojmë që drejtësia në rrëmbllaksim i madh dhe i mirë marrëveshjes së 19 prillit. Për çështjet e përveç kësaj marrëveshje, ne kemi marrëveshje më herët edhe për validitetin e vendimeve të tyre për integrimin, njën integrimit të tyre dhe këto besi që njerëzit edhe ma kompetent që në prezent këtu. Sikur që zoti ka boshi, me ka pecë dhe tjetë. Kam dhe kërë. Urdhërin, fjallet dhe ta ketë kryetari këshillit gjyqësor, zoti pecë. Edhe unë e shprej falenderim për delegacionit që ka punu gati që 2 vjetë se për këtë integrimit të strukturave paralele në verit Mitrovicës. Dhe fillimisht dëshiroj të ju them se përvoja e këtyre bisedimeve dhe mundi i këti delegacioni ka qenë pikrisht që të sigurohet një gjykatë themelore dhe një prokurori themelore ashtu si që është parapome dhe me ligjet e zbatush. Dhe me dhonë, faktikisht në anë vazhdimësi kemë pretendua që të ruhet përsia sistemi gjyqësor, uniteti sistemi gjyqësor, ashtu si që është parapome dhe dispozitat e kushtetutës edhe ligjë. Normalisht që ju dini bisedimet janë fështira dhe të trona, mirë po me të vërtet jo për hirë të opinionit publik, po për ju siguraj ashtu si shta dhe Ministri Drejtësis, që nuk është ataku asë një pjesë e dispozitave pozitive, ligjore, saj për këtë integrimit të këtyre strukturë. Do me thonë u bo një të fëquj ashtu luft e madhe në kuptimin asoj që më sprej këtë sistemi unik i sistemi gjyqësor edhe prokurorial, përshkak se ka pas tendenca në vazhdimësi që themelohet ndoshta në struktura të reja në kuptimin asoj që themelohet gjykata e re, themelohet në kuadër me kompetenca të reja. Ligji për gjykata që parashën mënyrë specifike se gjykata themelohet në Mitrovicë dhe prokuroria themelohet në Mitrovicë për cilat regionë dhe për cilat komuna vlenë, normal që Departamenti i Krimeve Trona, Mitrovicë, ka me qenë të përbashkët, ka me punu shqiptarët edhe sërbashkët, ka me pas kompetencat për gjitha të komunat Shpirmeni edhe Ministri Drejtësisë, po ashtu për komunën e Departamenti i Përgjithshëm, që hynë kodër edhe i penal, edhe divizioni i kundravajtjes, po edhe lamia civile, po ashtu është një arritur e madhe që do të punoj bashkarisht gjyqtarë shqiptarë dhe stafi shqiptarë së bashku me gjyqtarët dhe stafin e pashtu edhe në prokurori. Ky ka qenë qëllimi jonë, më besoj që përmeni edhe Ministri Drejtësisë, saj për këtë numrave, numrat normal janë relativ dhe nuk paraqesin ndo një peshtë madhe saj për këtë kuptimit për gjithësha, përshkak se gjyqtarët e prokurorët dhe t'i nështrojnë që të dispozitave ligjore që janë parapome edhe për shumicën në Kosovë. Do të thotë hymnimi, disiplinimi, raportimi
dhe të gjitha çështjet që parashihen për të gjitha gjykatat e Kosovës janë parafon edhe për nivel, këto nivel. Unë shpresoj që u rrumbullaksua një prej çështeve më të rëndësishme sa i përket funksionimit të gjithë shtetit. Për shkak se pushteti gjyqësor është një pushtet shumë i rëndësishëm, edhe unë po shpresoj që ka me pas sfida rreth implementimit, mirëpo një çështje është esenciale që nuk do të preket në kuptimin përmbajtësor të asaj që ka u arrit me këtë marrëveshje. Grupi teknik do të sigurisht do të takohet shumë shpejt kuptimin e implementimit të kësaj marrëveshje, do të përcaktojnë afatet e aplikimit edhe ajo publikimit të njoftimeve për të interesumit që dojnë në punë sistemin tonë edhe unë përshpesoj që do të ketë një sukses shumë shpejt. Është fjallën dhe ta kjetë i shkërë prokurori Kabashi, si u dhe si delegacionit për këto bisedime, si njëni prej bashkëvojtësve të ministrit dhe ty në kryetarëve të tjerë gjykatëve. Faleminderit kryë prokuror. Nuk kam që testoj sa i përket qëllimeve të marrëveshje sa zgjë ato që tha ministri i drejtësisë. Edhe une besoj që të gjitha ato janë arritë. Sistem unik, juridik, sistem i pandarë në via etnike, zbatim i ligjeve penale të Kosovës, rekrutimi prokurorëve dhe gjyqtarëve si pas dispozitave të parapara për rekrutimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve, disciplinimi tyre. Ka pas shumë tendenca që, duke qenë se ndërtesa e gjykatës e qarkut Mitrovicë, ndërtesa ekzistuese nuk ka vend për të gjithë gjyqtarët edhe prokurorët e gjykatës themelore të Mitrovicës dhe për prokurorinë themelore në Mitrovicë, kanë qenë tendenca që ndërtesat të ndohen në baza etnike, ajo është e vetu, do të thotë në të gjitha ndërtesat do të ketë gjyqtar, prokuror dhe staf mbështetës të gjitha nacionaliteteve apo kombeve që jetojnë në pjesën veriore të Mitrovicës dhe në pjesën jugore të Mitrovicës. Edhe në komunën e Skënderajt, Vushtris, Leposaviqit, Zubin Potokut dhe Zveçanit. Duke qenë se nuk ishte vend për të gjitha atje, atëre është marë vendimi, e me pajtu në parim, që gjykata themelore në Mitrovicë të funksionoj në disa ndërtesa mirë, po gjithë një bashkë. Kështu që nuk do të ketë degë në pjesën jugore, besoj që gabimisht të shprehë kryet prokurori, do të ketë divizion në pjesën jugore. Në pjesën jugore do të punoj divizioni civil i departamentit të përgjithshëm të gjykatës themelore, do të punoj departamenti për të mitur i gjykatës themelore dhe do të punoj departamentet për kundërvajtje të gjykatave themelore për regionin e Zveçanit, Mitrovicës Veri dhe Mitrovicës Jug. Prokuria sigurisht do të vendoset në lagjën e Boshnjakëve, do të thotë prapë në atë prokuri do të jenë të gjithë, bashkarisht shqiptarë dhe sërbë. Sa i përket numrave, unë besoj që jo vetëm këta numra, po ka me pas nevojë edhe për shtim shumë më të madh të numrit të gjyqtarëve dhe të prokurorëve, sidomos në regionin e Mitrovicës ku nuk është punu një kohë shumë të gjatë prej shpallës së pavarësisë deri tani, ku kemi një grumbullim shumë të madh të lëndëve. Dhe duke qenë se kam qenë udhëheqës si grupit që kemi bisedu për çështje teknike të implementimit të marrëveshjes së parë në fushën e drejtësisë. Ndoshta nuk na më bjen të them se kemi bënë një punë të mirë, po kemi tentuar të punojmë me vullnet, me dëshirë dhe me përkushtim dhe besoj që kjo marrëveshje është edhe një rezultat një rezultat i punës së grupit punues. Falemderoj të gjithë ata me cilës të më bashkëpunuaj që i përmendën ministri dhe krye prokurori. Falemderoj. Falemderoj Mekaj, krye prokurori shtetit. E mira e smirës ka qenë që prej vitit 99 Kosova të ketë
jurisdicion gjyqësor edhe në atë pjesë të vendit, por realiteti ka qenë ndryshe dhe unë dua të besoj se ky realitet po ndryshon në shkrimin e kësaj marrëveshje sa i përket shtrirjes së jurisdikcionit të pushtetit gjyqësor në veri të Kosovës. Marrëveshja nuk ka ndryshuar kurrë nga ato përcaktime kushtetuese që parashojmë rrujtjen e ekuilibrit të përfaqësimit nacional në gjykata dhe prokurori. Përkundrazi, atje me kushtetutë është parapas se vendet dhe pozitat e tyre janë të rezervuara, janë përcaktuar edhe me ligjin për gjykatat, dhe kjo marrëveshje nuk e ka te kaluat kuot si që është parapas me kushtetutë dhe ligjë, dhe kjo është një përparësi e madhe e saj, se dyti është një përparësi e madhe se gjykata në Mitrovicë do të bëhet funksionale, pavarësisht se do të funksionojnë në dy objekte të ndryshme, po do të funksionojë si një tërsi ligjore, organizative dhe funksionale. Ne edhe kështu kemi pas në mes Prishtinës gjykatën themelore që ka qenë ndarë në dy apo tri objekte, dhe ndarja në objekte të caktuara mund të jetë edhe ndarje përkohshme derisa të bëhet një infrastrukturë, ndoshta një tardë me tafërt ku mund të vendoset një gjykatë në një objekt si që është rasti i gjykatave të Prishtinës që vendosën Pallatin e Drejtësisë. Prandaj kjo ndarje në dy objekte është, ju them, për shkak që kryesisht mungesës infrastrukturës. E sa i përket një përparësie tjetër që është arrit me këtë marrëveshje është rrujtja e sistemit tunik gjyqësor në tërë territorin e Kosovës. Ju mund të shihni dhe unë kam pasur shkrimin në gazetë se gjykata apelit do tjetë e ndarë në pjesën e Veriut, në Prishtinë, të tjera e tjera, po si pas marveshës është vetëm gjykata apelit që do të ketë një kryetar gjykatës apelit që do tjetë një gjykatë funksionale, po do të ketë një divizian që do të funksionoj në pjesën e Veriut, dhe ky divizian do të kryjë të njajtët kompetenca si që kryjnë edhe gjykata apelit në Prishtinë, lënët do ndahen përmes gjykatës së apelit në Prishtinë, do të evidentohen këtu dhe do të përcillen për vendosje në pjesën veriore lëndët që kanë të bëjnë me gjykata themelore apo degët e gjykatës themelore të Mitrovicës. Atje tash për tash, si pas marveshës është para pa që të ketë një ekip prej 7 gjyqtarësh, 5 prej tyre do të jetë të komitetit serb, ndërka që 2 do të jenë të komitetit shqiptar, dhe pjesa tjetër e gjykatës së apelit do të vazhdoj punën këtu si që është organizuar tash. Zëvendës kryetari gjykatës së apelit do të jetë i komunitetit serb, do të veproj në kuadër gjykatës së apelit në Prishtinë, dhe ajo që ka është më e rëndësishmja, si që tha edhe Ministri i Drejtësisë, është se për herë të parë po e shtrim jurisdikcionin gjyqësor në gjithë territorin e Kosovës dhe kjo është një sukses i madh. Kam një pyetje. Përmendët që prokurorët e ri dhe gjyqtarët kanë mohuar mbus si pas ligjeve të Kosovës. Po më intereson me ditë prokurorët edhe gjyqtarët paralel, që janë të punu në gjykatë paralele, tash në Mitrovicën veriore, a kanë ju nënshtruar ata një konkursit që në keni me hapë jo, apo kanë mohuar më pranu që shënë për prokurorët rëndohë? Jo vetëm gjyqtarët dhe prokurorët ekzistues të gjykatave paralele, mirë po të gjithë kandidatët të cilët janë të interesuar për kërcimin e posteve të gjykatës themelore të Mitrovicës, posteve vakante, do të konkurojnë, do të shpallet konkursi dhe do të jetë e njëjta procedurë si kurse që janë emru prokurorët dhe gjyqtarët deri tani nga ona e këshillit prokurorial dhe këshillit gjyqësor, dhe në propozim të këshillit prokurorial dhe gjyqësor do t'i dekretoj presidenti i Kosovës, do t'ja dhe votimin pranë presidentit, si kurse ne të gjithë. Do të ketë konkurs, do të ketë kandidim, do të ketë verifikim si kurse që është bërë për neve, do të ketë intervistime si kurse që kemi kalu ne të gjithë, ashtu edhe ata që kanë me plëcu kushtet, kanë me upranu ata që s'kanë me plëcu kushtet, pa marë parasysh se janë gjyqtar aktual apo prokuror, nëse nuk kanë me qenë të knaqëm në procedurën e konkurimit s'kanë me upranu. Në bazë është atë bërë punë, sepse në bazë në marveshë që është që publikuar, shohen që ka në rrasë në gjithatë sa të të grubuar që janë 5-2, dhe në që pëse fakt që do të rritet nëri, a do të rritet në dikë të, të më thonë, gjithmonë më shumë se të sa shqiptar, apo të në ndryshojnë?
Me qenë se jemi të gjykata apelit. Gjykata apelit... Po e me të njëtën logika shku gjithë ku. Gjykata apelit tash për tash ka 32 gjyqtarë, ka 3 gjyqtarë që janë të komuniteteve jo shqiptarë, dhe me 7 gjyqtarë që do t'jenë në divizionin e Mitrovicës, do t'jemi... Në 5, po me 7. 7 janë. Do t'jemi 39, është një konkurs për 8 gjyqtarë tjerë që do t'jenë nga radhët e shqiptarëve, ne do t'jemi diku rrëth 25 gjyqtarë dhe në mesin 25-ve keni pa më marveshë është para pa 5 dhe 3 që i kemi këtu 8, nërka që ligji ka para pa një kuat shumë atë lartë, ju mund të ashini ligjin për gjykatat, thot spaku 10 duhet t'jenë. Dhe të me ka i mele me të hemi kaj për radi Kosovës, cili divizion i gjykatës apelit do të transferohet dhe Mitrovicë? Nuk do të ketë divizionet veçanta, po do të ketë lanë të veçanta që do të vendosen në Mitrovicë dhe do të jenë lanë që vinë nga gjykata themelore në Mitrovicë. Ministër, kur do të takimi radhës, a ditë për afërsisht për me bisedu për çështje teknike dhe kur do të fillojmë implementimin e kësaj marrëveshje? Faleminderit, e para pala Kosovës është e gatshme ta implementoj që sot marrëveshjen plotnik dhe unë besoj që njerëzit që janë këtu kompetentë do të vazhdojnë me punën për implementim. Këtë signal ja kemi dhënë edhe profesorëve të BE-s, besoj që sot pasdite do të definojmë takimet e ardhshme që do të jenë shumë shpejt. Po më lejoni ndoshta në kuptimin e asaj si ministri i drejtësisë të them një porosi për qytetarët serb që jetojnë ato pjesë të mos friksohen nga ky ndryshim, të mos kenë ndonjë dërojë që gjykatat tona do të bëjnë ndonjë veprim. A duhet të friksohen kësaj vetëm ata që kanë shkel ligjin, ndërsa qytetarët e tjerë, serb, shqiptar dhe të tjerët, që janë përputhur me ligjin, këto gjykata do të garantojnë mbrojtje, siguri dhe trajtim të barabartë. Implementimi së marrëveshje këtë vit do të fillojë apo? Ne mendojmë ditë të ardhshme do të kemi veprime konkrete. Faleminderit.